A jeni gati me e parë e nisin kur ka qenë me i vogël para 4 vitesh, gati me e parë! A, ko zemrë! Ta kishe bo që shparë me i kapi në burbu hajnë. Urrë, ta qërë mësi vitë të këmi të re. Urrë, za të quna. Qa të bëjmë sot më rënis? Së di. Do zotis ma fut me shpull të shë. Sot kena me bo një super video. Kena me bo i video. Kena me bo disa video. Dhe të video ti kena bo nësi video. Në dhe goca sot kena me bo rijekt ose dhe shofim video tona të vjetra ku ndërto është edhe një sfit që kam bo në me Renisi. Mu më keni pa para 4 vitesh se kam bo video në kaluar që është kjo video këtu. Por Renisi ka qenë beb. Shofat vidin. Në pa njëri. Dhe shqit një reagimin e Renisit kër shofi vetën para 4 vitesh. Marje, është kapur një ismër me ndër të shpjarë tjollit, marje. Quna dhe goca, për vitin e kaluar puna si target ose si objektiv që t'kapmi 5000 subscribers për vitin e ri dhe i kapëm. Sot, po në këtë video, po e vendos që këtë vit duhet t'kapim 80000 subscribers. Kështu që, me qënë se unë e Renisi lodhemi për video, gjithka që ju duhet boni është thjesht, boni subscribe edhe të boni share kanalit ose videos të sa më shumë shoke dhe letë kapim 80000 subscribers këtë vit. Ne mund t'ja dalim. Super, super intro, s'ke që thua. Këtyr bebi, të e t'u kapë t'u. A t'u suvëzë t'u kapë mjekërën? Jo, pas... Uj, pas kam mjekërë mërë! Pa e qitë! Kam mjekërë mërë! Gjithë fansat po kërkojnë me lujtë Fortnite. Gjithë fansat po kërkojnë me lujtë Fortnite. Gjithë ato 15 akantet e mi po kërkojnë me lujtë Fortnite, ble. Kanë qenë fansat regu. Sa dilte video, shkonin, ma shiftin në video në direkt. Si të shkarakosh... Fortnite... Fortnite-in në PC të... Pierdhën. Që atëri ke pas të humore, dhe? Që është të po? Arroj skenarin. Shokën... Ui, kjo libri! Ja puna vetë kopertinit. Si të marrësh një PC gaming falas. Merë frim e thell dhe nëzire. Merë frim sell dhe nëzire. Dy bëj tre pompa. Bëj tre pompa! Wow, ko gjajde? Puno rrëth 20 tërë në dit. Edhe blie. Kopertina këndec këtu. Qif titulli libri, qife? E kam edho një ide. Tani u kitova, kam shumë, kam një vit që bëj kursime dhe tani e quna imi gati t'lujnë gjitha lëra që i do njo. Okej, quna, si shpër shif një unë e bleva kompjuterin. Zëti ma. Me ekranin. Kjo është, kam pas këtë televizorin e kam pas fajt edhe për atë cako është tu prehoqa pasaj se të bumë dhe ekranet, okej? Këtë mousepadin, si që shikë këtë blun, ose kjo e kam pas kryu vetë. Me mbështjet se librash. Pjesën tjetër desktopit e ka të ngjitur bashkë me të e ka të mrapa. Të ka qenë ka qalë ti. Po vlak, e vëra për humor, vëra për humor. Më duke që është me touch. Ashtë me touch, të tërë. Ja, të ndezi mirë. Anize? Shke ndezi? Po, si pas manualit do me thënë që Fortnite është duke u bo update tani. O, këtë ti, ke marrë video, këtë. Wow! Alam, zvare të ti minunash! A je gati me pa veten para 4 vitës! Sfida me vlajnë! Sfida me zjarë! Po kë kush? Si kokë bollë! Po, shësaj po kë ka qënë! Po, një të të karike! S'kemi bërë asë ndryshim karike, shpesoj në sponsorizoj në i kush në epi një. Oke! Ose ka një dolar! Po kë kush? Po kë ku është? Basë ka një ndo ma. Ola, po kompjuterin dhe. Po, ko zemrë. Sa super loj. Që që sërrat i ke pas mërë plen? Ama, që që sërrat i ke pas mërë plen? Kamer. Po kamera. U me. U, po kamer. Pe njerë telefonin këto, njerë këto, pëse e peti kamera, shi? Kamer! Rini! O! Kamera! Kamera dhe këtë që nga që... Shisha... Indre e këm pas që atiru. Oji, meqi, meqi! Me të një datë bluza më nënë. Sot do bëjmë i video. Do bëjmë një loj.
me dobimin juaj, domethënë edhe karro me fol tjetër, po nuk di ç'a thot, po nuk di ç'a thot. Edhe këtë që bona, që boni këtu. Më shumë gjët muzika së sezonim. Edhe do pjus një më tani se kush është ky. Okej, për ju të regoj që ky është tezja ime. Ale mama, që të kam thënë tezja ime. Se besha ka ky është vla im, është si kemi? Lenis. Më bëse se për e pjus një vetën se kush është ky. Dhe ky në fakt është tezja ime. Bip, se besha ka ky është vla im dhe ky qëhet? Arnis. Sini. Sini. Sa më larg, nuk do e pi këtë gjonë. Po gjonë, e kena shtu me ujtë. E një t'ju shpikojnë që është kjo. Performancat e vjetër e kam bo me video me këtë gjonë. Performancat e vjetër? Për akantet e mi ka bërë një video si me këtë gjonë, po? Tabasco? Tabasco! Si rriti, s'ke thëna si lafë. Që si rria ma, si qoftë. Në të kam kallua të i rëmajmën, se të ke qenonë. Oh my god! Shëna s'koja e dhe këmë. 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 Shëna s'koja e pëmë pjutu i pa në fojnë me rejte. Po bra, që dhe këtë shë. Damn! They ask you how you are, you just have to say that you're fine. They're not really fine. You can't get into it. Ti do të me vetë bukë i rrëta që është të bërë, është si e kam i me trupë të. Sa dik fyti në cuna. Ti të që është të thënë, për ka është dik fare, që për kë. Shif si shef. Ta fuck, që është kjo? Ta fuck! Po red, a vdishe a ditit ti? A vdishe? Se di. Më vëllin të fakt përse piva 2 kile ujë. Dior, më vëllëna. Pare! Gati, gati se tani të shovim vlogën e parë që kina bu unë edhe Renisi. Këtë unë atë që shivë një... Jam pa bluzë. Që që shqit një jam pa bluzë. Humor nona. Në shuj qik një një nësa. Që sa mjekër pasen për së plem. Një. Muskuj nona. Vetëm ato që janë muskuj. Në isë. Së kam një muskuj të muskuj. Që që muskuj është kanë? Wow, që farë shpasu dhe shpja. Shkemi quna. Ti mund t'ja drajnësh. Që përti? A më në e për. A më i të cikit. Që shqe për i prës. O, jemi Renis. Wow. Do zoti ka dalë super. Do zoti po flas me veten, do zoti ka dalë super, kjo është vlogu par. Bëni një like, do zoti ka dalë super. Mo ti më rëndësh. Po zoti mos mundemi ka çan bëllë. Shkuën e diele kam pushim mirë se u lodha për ditë të bëvë. Kjo çuna do të shpresoj të ketë pëlqyer kjo video, ti pse ka pëlqyer bëni sa më shumë like, sa më shumë subscribe. Shihemi. Video tjetër.